بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. Vazhdojmë në serialin e derseve të akides dhe me radhe kemi dersen për melekët, një bot për të cilën jemi ne si besimtar në obligim, kemi obligim për të njohër dhe për të besuar, dhe është një nga shtyllat, besimi në këta është nga shtyllat e imanit. Dhe prej argumenteve që i hasim në Kur'an, në hadith, aludojnë në obligimin e besimit në këtë botë, botën e melekëve. Vetëm një ilustrim të vogël, na posa thamë se melekët janë krijesa, janë të mbrojtura nga gabimi, nuk gabojnë, nuk bojnë mëkat. Këtu duhet të them se në fraksionet që kanë dalë janë shkëput prej ehlus sunne vel xhama, prej islamit të vërtet, kanë shpik shmos për melekët, derisa kanë thonë, jo për melekët të flasë, për Gjibrilin alai islam e kanë akuzuar me gabim. Këtë vërejmë të shijat, këtë vërejmë të shijat, mendojnë thënë Gjibrili ka gabukur e ka sjell vahin, në vend që t'ja qonë Aliut ja ka quë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ai meleki tjetër i frinsurit, Israfili, e kështu melekët mëkt i merë shpirtat. Kemi domethënë shumë me detyra të ndryshme në raportin me njerëzit. Kemi edhe melekët domethënë që i shkruajnë veprat. Para mendoni, melek që i shkruajnë veprat, secili e ka në veti nga dy melek që i shkruajnë veprat e mira dhe të këqija. ولو كان ظهر البحر دنيا عقيدتي لأصبحت الدنيا لدي هي البحر ولا لدي. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم عز وجل فلندرويم ذي براتين دين كركويم ذي كركويم نيفال مكاتت. Salavatet dhe përshëndetjet tona të përzemërta ja kushtojmë pejgamberit ton të fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij të pastër, shokëve të tij besnik, sahabëve dhe gjithashtu edhe të gjithë besimtarëve të cilët kanë pasur rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me sinqeritet. Duke falendruar Allahun azza wa jall për mundësinë që na jep të bëhemi në tubime në të cilat fitohet razia Allahut, knajsia Allahut, të cilat të bime shpresojmë që Allahu subhanahu wa ta'ala të na i bekon, të bime për të cilave inshallah nuk ndahemi për posa Allahu na i ka falë mëkat. Vazhdojmë në serialin e derseve të akides dhe me radhe kemi dersen për melekët, një bot për të cilën jemi ne si besimtar në obligim, kemi obligim për ta njohur dhe për të besuar, dhe është një nga shtyllat, besimi në këta është nga shtyllat e imanit. Dhe prej argumenteve që i hasim në Kur'an, në hadith, aludojnë në obligimin e besimit në këtë botë, botën e melekëve. Dhe Allah subhanahu wa ta'ala në shumë ajete në Kur'an, e prej tyre edhe ajeti amen ar rasulu bima unzile i lejhi min rabbihi vel mu'minon kullun amen e billahi ve me laiketihi ve kutubi ve rusuli la nuferriku bejne hadim min rusuli ve kalu semjena ve ata'na gufranike rabbena ve ilike ilmesir. Pra i pengamberi sallallahu aleyhi sallam pas ka besuar për bashk me besimtarët, qka i ka zbritur ati, ka zbritur më than nga vahi, po ka besuar edhe të melekët, do thonë atë që dojmë të thëmë në këtë ders,
Bejë dhe pengamberi, bashkë me besimtarët, kanë besuar në melekët. Dhe më thonë, ne si besimtarë në kërkohet besimi në këto melekë. Po edhe kush, kur është pyetur pengamberi, sallallahu alejhi wasallam, hadithin nga suneti, apo argumentin nga suneti, kur është pyetur se çka është imani, ka thonë të besosh Allahun më njëherë ka veju besimin në melekët, që është shtyllë prej shtyllave të imanit. Edhe ky besim në melekët, në përgjithësi dhe në veçanti, kërkohet prej neve të besojmë në përgjithësi krejt. Qoftë besimi si melek në përgjithësi, po qoftë edhe në një melek nëse shpërmend, kërkohet prej neve besim i plot në, nëse thot dikush besoj në melek, po s'besoj në Mikailin, pra dështon besimi i tij. Besoj në gjithë melekët, po melekët e varit nuk i besoj. Apo dënjoni kështu veçanti e veçon pa besim, sikur mos më besu hiç. Sikur mi shku kjo shtyllë krejt, një shtyllë për imanit, vetë dështu nuk, më thonë, dështon krejt imani i ati personi. Për këtë shkak, ne si besimtar, jemi të porositur që në këtë fejën tonë, ta marim dhe ta pranojmë plotësisht. Ja, ju helledin amen, u të khullu fisilmi, kja fetën u ala të tebi u khuduvati shëjtan, oj të cilë kene besuar, hini në fejën islame, me besim dhe praktik dhe zbatim, hini komplet dhe mos i pasoni hapat e shejtanit, se ai është armik i hapët juaj. Pre argumenteve, më thonë që kemi nga Kurani dhe Sunneti, pos këtyre kemi edhe argument për besimin e melekve, argument në ndjenja, apo në, më thonë, në atë që ka mund bota e njeriut të kontakton me këtë botën e këtyre në një mënyrë që të ndjen besimin në këta krijesa. Prej tyre, hadithin që e cekëm pak më parë, se Gjibrili a.s. si që të përmendin pak më vonë, nga mundësit e tyre që i kanë që shëndrohen në figura si ne, dhe ka ardhur, ka prezentuar dhe ka kontaktuar me pejgamberin s.a.s. Këtë e kanë gjetë gjithë prezentuarit atin atë mezhlis. Edhe ka fol ai melek. Më vonë pejgamberi s.a.s. i ka thanë Omer ibn Khattabit, a e di kush ishte ai që erdh, ai thaj ka qenë Gjibrili. Shikoni, ka ardhur Gjibrili, e ke ndje, e ke pa. Kështu ka ndodhur jo vetëm në prezencën e sahabëve, po ka ndodhur edhe në hadithin që e dini të gjithë, ai që është nisur për ta vizituar shokun e vet, njeri i thjesht, s'ka qenë pejgamber. Ka ardhur pra një melek në formë të një burri, një njeriu, dhe ka pyetur pse po shkon te ai shoku i tij ku e nis. Ka thon pse e dua atë për Allah, mos ki ndonjë interes kësaj dhunjaje. Ka thon jo, e dua për Allah. Thot Allahu ta ka përgatitur në xhennet një vend ashtu siç e ke bë këtë rrugën ti për te vllajit, sinqerisht. Thot un jam një prej melekëve të Allahut. Do thon kjo nuk është argument as prej Kur'anit as prej Sunnetit, po argument për atë njeri është se ja u takua me një melek. Kësi raste kemi të shumta, pra mjaftohemi për argumentimin se duhet të besojmë në këtë botë, në botën e melekve, po ne si besimtar jemi të vetëdijshëm se edhe kjo besimi në melekët është nga shtyllat e imanit, që besimi me të vërtet duhet të jetë shumë i bindur, me bindje të madhe, i paluhatshëm fare në këtë botë, në besimin në këtë botë. Mirë po, çka na duhet, çka kërkohet për neve pasi të kemi besuar në këtë botën e melekve, e cila është botë e fshehur. Është botë e fshehur, donjë herë shfaqen, janë kësi far kontakti, shëndrohen diçka. Po ja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i shfaq Gjibrili në formën e vet. Çka kërkohet për neve pasi është në përgjithësi është botë e gajbit, e fshehur. Allah subhanahu wa taala me qëllim e ka bo që tjetë bote e gajbit, bote e fshirë. Ka shumë urtësi në këtë vendim të Allahut Azza wa Jall. E para, po të ishin melekët, po të dukeshin, sigurisht në shtë adhonës do të isha kështë në dersë. Kisha me qeni angazhum të shiku ka melekët, prej bukurisë që kanë. S'kisha pas kohë edhe të më këshitim në dersë, kisha thonë jo, se jam të shiku ka melekët. Po dhe ju s'kisha arë në dersë, edhe unë me ju thirë, të kisha ardhur me ju thirë juve, ju s'kisha se kisha qenë në angazhum të shiku ka melekët. Nga bukuria që e kanë Allah atë formë që e ka dha. Me gjithat, Allah subhanahu wa taala e kalon që tjetë nga bota e fshehtë. Me gjithat,
Shkak tjetër. Ja, Gjibrili i paraqitet një herë për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka fillimi i vahjit atëherë i paraqitet në formën e vet. Allah subhanahu wa taala i ka kriju melekët dhe na ka informu diçka për formën e tyre dhe ka thënë se i bën me krah, me flatër. Dhe ka thonë se shton, wa yazidu fi khalqi ma yasha, dhe shton atë krijesën Allah subhanahu wa taala, shkrimin e shton sa të don ai. E i paraqitet se i ka bën me 2 palë, me 3 palë, me 4 palë, edhe kështu me radhë. E Xhibrilin alayhis salam, siç na ka ardhur informata prej haditheve, me 600 palë flatra. E pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ky melek madhështor kur ishte paraqitur në formën e vet me 600 palë flatra, thotë e ka plante krejt horizontin, nuk shihet qielli më. Këmbët ju shihin dikon në tokë, po koka nuk i shihej. Shumë krijesë madhështore. Para mendoni na, si a kemi na përgatitje për më ballafaqur me këtë shikim? Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që ka pas sa 30 bura, si mbas ka rivajete të ndryshme, dhe me thonë sa 30 fuqin e burave, ethët e kanë zonë kër e ka pat krejës madhështore aqët madhësh. Ethët e kanë zonë. Nuk është letë, dhe ba të faqosht e syri jëtë shef. Edhe për këtë shkak, këtu, kun një melek të paraqitet kështu, edhe për shkak ka qenë e gabueshme kërkesa e Musës alayhis salam, kur ka thonë Allahut për dashurisë madhe, dua të shoh. Allahumma arini anzur ilaik. O Zot, më lejo të shoh këtë. Kur s'mundesh, nuk ni krijes nuk mundesh, po ka Allahu do të shikosh. Allah subhanahu wa taala i ka thonë shiko ka kodra Musës alayhis salam. Nëse kodra rrin, kodra e madhe, Allahu do të thonë shumë me të vërtetë. Nëse kodra qëndrohet në vendin e vet, përqendrohet, atëherë do të mundesh më pa. Po çka ndodhi? Allah subhanahu wa taala vetëm pak diçka i paraqitet kodrës. Kodra e gjithë ajo e madhe, shumë kodra e madhe rrafshohet, shembet krejt. Po ti krijesë vogël, ti do më pa diçka që nuk je i përgatitur. Këtë botë e gajbit duhet më mbet gajb. Besoj o vllai dash. Kërkohet për neve ti besojmë. Veç besoj, nuk je i përgatitur ti me pa. Edhe Musa alayhis salam vetëm kodrën kur e ka pa kur shemb i ka rat fikët. Pastaj i ka kërku falje për Allahut, ku kërku diçka që ka sëm nuk um takon. Po kërkohet për neve besimi në këtë botën e gajbit. Çfarë cilësi kanë këto krijesa? Këto melek. Spari një herë duke filluar me një demantim do të tregojmë edhe cilësitë e këtyre krijesave. Na shpesh kemi has, së mos te krishterët, po kjo ka ndikuar edhe te muslimanët. Se melekët, po edhe xhinat, edhe ashtu i kanë quajtur, mendojnë se janë hije. Mendojnë se janë hije. Bot ashtu do të thonë krijesa si hije janë. Jo, nuk janë vëllezër ashtu. Bile në unë i kam has diku ashtu edhe i quajnë në përdovise. Hije për xhinat. Ose melekët. Jo, vëllezër. Allah subhanahu wa taala, këto krijesa prej gjeneza e këtyre, dhe më thonë, ndryshon për melekët e gjinat njerëzit. Në gjenezë, zanafilën, thot për nga meri sallallahu sallam, në hadithin nga Aisha radiallahu anha, khulikatil melaiketu min nur, vë khulikatil gjin, min marijin min nar, vë khulika ademin ma vusife lekum. Melekët janë krijuar prej nurit, prej dritës. E gjinat janë krijuar prej flakët zjarit. Edhe Ademi, si lloj i njeriu, më thon Ademi, është krijuar ashtu siç është përshkruar në Kur'an. Do të thon prej baltës. Tash na i parashtrojmë një pyetje vetes. Këto krijesa që pyet tregohet se prej ka e kanë zanafillën. A kanë bërë të tilla? Do të thon, ne si njerëz prej baltës, a jemi baltësh apo jemi diçka tjetër? Jemi të krijuar prej baltës. Mirë po, nuk jemi më baltë. Na shëndrohemi për sërinë e baltë, sikur që kemi qenë, si që ka thona Allah subhanahu wa taala, min ha khalaqnakum, pra njëri kërë desët, min ha khalaqnakum, prej kësaj toket kemi krijuar, wa fiha nu'idukum, aty ju këthejmë, ju rikëthejmë për sëri, të vendi për kakin i dalë, wa min ha nu'idukum, mërëtën uhra, prej këtu për sëri ju rikëthejmë,
Përsëri shëndrohen prap trup njëri për të dhënë llogarin. Do të thonë na kemi jemi prej 10, por nuk kemi tash 10. Sigur e gjinat janë prej zjarrit, por nuk janë zjarr. Nuk janë zjarr më, se me qenë zjarr do të na djegshin neve. Sa të qarkullojnë, do thonë me në mes njerëzve. Po edhe melekët janë prej nurit, por nuk janë nur. Kanë trup, edhe gjinat kanë trup. A nuk ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në namaz, kur ka dashtë shejtani mja prej namazin edhe ka kap në shpecije ka kap për fiti, thot jarë gaj ira në dorën time kishtë të freskët. A është kjo material, substanca për çka është? Kjo e ka prej dorën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Zdel pi hijes kjo. Dhe me thonë, ka kap diçka. Thot, dhe ta më kujtu në moment në qast duaja e Sulejmanit se ka kërkue ti ketë sundim, e ketë sundim mos ta ketë askush pas ti, Allahumme hebli mulken lajen me gjilehatin min badi, o Zot, ma e për mund një sundim që se ka askush pas peje. Kështu ka thonë Sulejmani, Allah subhanahu wa taala ja ka nështru erat, ja ka dhanë që ti ketë në sundim shpezet, ti ketë në sundim e gjinat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur e ka kapat e gjinat e shejtanin, ju ka kujtue duaja e Sulejmanit dhe ka liru. Se mos ti shkon thotë kjo e kisha lidh për shtyllat e xhamisë, luajn fëmijët të luajn. Vat. Po e ka liru thotë. Ai ka kërku ka Sulejmani, unë s'po du me ndërhi. Domethënë pa që ka trup, melekët. Allah subhanahu wa taala. Pasi paska më me flatra. Në formën e real të tyre. Flatra çka është? A hija apo trup, nën është trup, edhe ata qarkullojnë, e kanë trupin e tyre. Mirë po, si që përmenda dhe në fillim, Allah subhanahu wa ta'ala, me mundësit, më thonë, e ka kudretin e vetë, fuqin e vetë, edhe banë, qka donë? Edhe banë një botë që ti egziston edhe nuk e shë. A mund të banë Allah? E banë Allah subhanahu wa ta'ala. Mirë po, dhe të parashtranë dikush pyetje. Nëse një melek vjenë dërmjetë, si mund na ta shohim edhe mos na pengon ai. Unë i tham ka edhe gjëra të tjera përpas melekëve, përpas xhinave, edhe shumë gjëra të tjera me miliona mes neve janë edhe nuk na pengojnë me panjen e tjetrit. Mes pari merrën një xham, vënë çtu, mundesh me pa dikan. Qeliza sa ka? Plot. Mikroorganizma me miliona, a më pengon mua jo pa juve ose ju mua? Merë mikroskopin i sheh. Ai sheh ato, të gjitha i sheh. Allah subhanahu wa taala ka mundësi të bënë shmas, po duhet kërkohet prej neve besim me bindje në këto që Allah subhanahu wa taala ka kriju. Pra një herë do të thonë ta dim se këto janë trup. Do thonë janë diçka, do thonë sikur na që jemi trup, edhe ata kanë trupin e tyre. Përmendëm se kanë trup, përmendëm se kanë flatra. Edhe përmendëm thonë atë krijesën më madhështore prej melekëve, Xhibrilin alayhis salam, që i paska domethënë edhe 600 flatra. Prej cilësive të melekëve janë se ata nuk kanë gjini. Nuk kanë gjini. S'ka të melekët mashkull, femër. S'ka të melekët fëmijë edhe i vjetër. Nuk ka. Pra të melekët gjë që e hasim na të krishterët në përkishat të ndryshme vizatojnë melekët në formën e vajzave. Kjo është një iftira, kjo është një shpifje e madhe ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ndaj Allahut më them, edhe pse vizatojnë melekët, se Allahu nuk i ka bërë me gjini. Dallojmë dhe një herë kur flitet për të dashëruarit e vizatojnë një formë të fëmijës së vogël me flatra. Kush qenë ka, qenë ka amori. Ato e kanë quajtë amor, që do të thot dashuri, meleku i dashuris. Ai kur qet me shigjet, në zemrën ati që hi shigjeta është dashuru në qastaj. Subhanallah, në dhe këto janë shpifje që i bojnë, që i kanë zirë prej mendes të tyre, nuk kanë gjatë me vërtetësin. Melekët nuk janë kështu që si që i vizatoj njerëzit. As nuk janë, as fëmi të vegjel, po nuk janë as femra, as mashkuj. Po ajo se kur Allah subhanahu wa taala i shëndron në krijesë, pra njerëz, i shëndron në burra, vetëm në burra. S'ka ndodhur që Allah subhanahu wa taala melekun ta shëndron në grua. Na i kishmi pyet ato që vizatojnë melekët në formë të femrës.
Na e dim se piktorët, kur vizatojnë, shikojnë dikun edhe, ti themi ne, kur kanë dalë dhe njëherë me lekët edhe ti pozojnë dikun atë vizatojnë e këtë piktori. Për nga, dhe më thënë, i kanë shpik për e menjës tyre, nuk ka vërtetësi të kjo. Nuk kanë nevoj për ushqim, nuk hajnë, nuk pinë, nuk flejnë, asë nuk kanë nevoj për gjomë dhe më. Nuk martohen, se s'kanë gjini, edhe nuk ka të ata të martohen. Edhe një gjë të cilën ne si besimtar prej ehlu sunnëve lë gjema jemi të besimit se këta kryesa janë të mbrojtura nga mëkati. Asë nuk bojnë mëkat, asë nuk gabojnë. La ja asun Allah e ma emerhum vajf alun e ma ju emeron. Kur ndaj Allahut mëkat nuk bojnë, edhe çdo gjë që Allahu i urdhëron ata e zbatojnë. Kësi far krijesa janë këta. Ibadeti për këta, kur bojnë ibadet, domethënë, është sigurt na kur marrim frymar, kur marrim oksigjen. A mund me sa mund me ne pa oksigjen? Ata domethënë krejt me ibadet jetën e tyre. Edhe donjëherë kur ta lexoni ajetin kuranor, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nuk i kam krijuar njerëz xhinët edhe njerëzit për postë të madhurojnë, nuk përmendën melekët. Pse? Se te melekët mo dihet adhurimi. Jetën krejt jetën e kanë maksimalisht me adhurim. Qëllimi është neve me nai bëmë dije. Mos kujtoni se Allah subhanahu wa taala në këtë ajet i haroi melekët. Edhe kështu ka qenë replika e melekëve kur Allah subhanahu wa taala i tha se po bëj një krijesë të re, që do të pasohet njëri me tjetrin. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, kur Allahu i tha melekëve un po bëj një krijesë të re në tokë, ishin pra melekët, ishin e xhinat, edhe një krijesë tjetër. Po çfarë krijesë? Që do të jenë me trashëgim, do të trashëgohen. Shkojnë vdesin disa, vinë të tjerë. Min një herë vijoi replika e melekve, tha e te gjalu fiha me jesfiku dima jesfiku fiha jesfiku dima, apo bon kësi kryesa që dhe të bojnë fesade e gjakderdje, meleket e ditën se dhe të bojnë si e gjinat, pasi qenë kanë me pasardhës dhe të bojnë kësi pasikur e gjinat, se meleket nuk ishin që pasohen, që trashegohen, e dishin krimin e vetë, e dishin qëfar loje janë. Këto loje tjera bojnë shregullime. Për këtë shka kanë reaguar melekët. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Na jemi o Zot, na jemi o Zotim, na jemi ato që ti të adhurojmë edhe të madhërojmë. Pse po bën krijesa të tjera? Mirë, po Allah subhanahu wa taala në krijimin e njerëzve kishte një fshehtësi, një mister që do ta shfaqte më vonë, tha inni a'lamu ma la ta'lamun. Unë e di që ju nuk e dini ne gjë. Unë e di. Ani pse i melek, po fshehtësi nuk e din. Shumë informata nuk e din që janë në dijen e Allahut subhanahu wa taala. Edhe prej asaj diçka shfaqen, shumë besin edhe të paditur, mbesin të paditur. E pastaj Allahu subhanahu wa taala u shfaqi të gjëra edhe ata më një herë e pan dobësinë e tyre. Edhe thot subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Me vërtetë je i patmeta, i madhëruar, nuk ka dituri për neve për postin nëse nuk na jep. Me të vërtetë kjo jo për melekt, po për krejt krijesa tjera nuk mund me pas të dituri nëse s'ta ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Edhe na e shohim se në këtë krijesë të re që krijoi Allahu subhanahu wa taala, se e dalloi edhe për krejt krijesave tjera, pasi e krijoi u tha edhe melekëve, edhe kush ka qenë prezant aty. U dhkulna lil malaikati isjudu li adam. Edhe kur i tha melekët bëni këtë sejdë. Bëni këtë sejdë. Tregoj se kjo krijesë është mbi gjithë juve. Cila është krijesa më e ngritur në mesin e këtë krijesave? Ha? Njeriu, do thonë nga lloji i njeriu, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Është krijesa më e dashur prej këtë krijesave te Allah subhanahu wa taala. Nga lloji i njeriu, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe njeriu me këto cilësi që i ka. Nëse i nështrohet ligjit Allahut, i kalon këtë krijesa. Edhe pse melekët janë këtu krijesa pa mëkat, janë të pastra, megjithatë gjasat i ketë të mëdha për të qenë. Allah subhanahu wa taala ka kriju njeriu edhe gjithçka për njeriu.
vetëm një ilustrim të vogël, na posa tham se melekët janë krijesa, janë të mbrojtura nga gabimi, nuk gabojnë, nuk bojnë mëkat. Këtu duhet të them se në fraksionet që kanë dalë, janë shkëput prej ehlusunë vel gjema, prej islamit të vërtet, kanë shpik shmos për melekët, deri sa kanë thonë, jo për melekët flasë, për Gjibrilin a.s. e kanë akuzuar me gabim. Këtë e vërejmë të shijat, mendojnë thënë Gjibrili ka gabu kër e ka sjellë vahin, në vend që t'ja qonë Aliut, ja ka quhe Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Para me në, qëfar besim jetë pas kësaj deklarat, qëfar besim jetë taj person? A mund gjejmë besim? A mund me që thëmë, si kusë që thotë dikush, në për radhët e muslimanve, unë plot me keqardhë e thëmë, a mund thëmë o vlezret e tanë? Ata. Vallahi nuk gjej kur një farë pjestusit të përbashkët me ata që thojnë se Gjibrili ka gabu. Ma, nëse vinë radhë me lek tjera, të ku me di se që ka thojnë. Kështu që edhe, atë që ka lindë edhe një, në bastë të kësaj, ka lindë edhe fraksion tjetër, shijat e thojnë në përgjithsi këtë, atë që ka fraksion special për këtë, që flasin kundra Gjibrilit, i thojnë fraksioni Gurabije. Gurabi thojnë Sorës, e thojnë ki kur ka arë, s'ka mund të adalan Aliun me dhe Muhammedin, se kanë përgja shumë, s'ka mund të adalan Gjibrili. Edhe në vend që t'ja dërzon vahin, Aliu t'ja ka dhonë Muhammedin, se s'ka mund të jetë një, t'i dalan. Aliu ka qenë fëmijë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë 40 vjet. Po edhe me qenë, kishin qenë Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, t'kish pas vëlla binet, binet që ti. Ka pak dhe vaqote, pse veç një. A petë kjo s'kishte ndiku të Gjibrili për t'i dalu. Po këto janë shpifje që i bëjnë, më thanë, nga fraksionet ndryshme që bëjnë në logaritë me lekve në audhëbillah. Pak më para përmendëm për melekët se Allah subhanahu wa taala u ka dhënë në mundësi që ata të shëndrohen. Janë formën, nuk ja dim bashkë të realt, po se kam flatrat mirë, po nuk kemi pa ne. Siri jon nuk ka pa. Ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thamë se kanë trup. Mirë, po ja Allah subhanahu wa taala u jep një mundësi atyre që të shëndrohen. Edhe shëndrimi bëhat edhe të gjinat, bëhat edhe të njerëzit, lëzër. Po ja nësi për masat, më thasë sikur që dalën të meleket edhe të e gjinat. Ata e ndrojnë fizionomin e tyre. Në thamë, meleku është, meleke ka formën e vetë, bëhat në formë të burit, të njeri ju. Edhe gjinat ndrohen, sikur që e kanë formën e tyre, kanë mundësi të ndrohen në të bëhan dhe një kafsh, apo diçka tjetër. Po njerëzit nuk e bojnë si këta, po e bojnë me maskat të ndryshme. A nuk ka dhe njëherë dikush vesh maske dhe prej largë kërë e shetë atë arush që nga, po diçka tjetër. Edhe kjo është një farë loj shëndrimi. Mirë, po ja të meleket që e cekëm se shëndrohen në form të njeriut, edhe ata saherë që janë shëndru në form të meshkujve. E kemi rastin të Ibrahimi a.s. kur kanë ardhë meleket të cilit ishin nisur për të Luti a.s. Se populli Lutit kishin gabue shumë, sa që kishin ardhë me një gabim, me një mëkat, nuk kish pas nda popoj që kanë qenë më përpara. Kishin filluar, kishin shpikur që mashkull e mashkull të martohen, më thënë, të bashkohen sikur që bashkohet mashkulli me gruan. Dhe Allah subhanahu wa taala ju dha një afat, ata nuk u kthien. Më thënë, kishin Lutin a.s. që për t'i kthinë në rrugën e drejtë, nuk pranun. Edhe erdh koha, Allah subhanahu wa taala kishte urdhnu Lutin që të del nga vendi i vet, edhe çoj melek. Ata rrugës hinte Ibrahimi a.s. Rrugës hinte Ibrahimi a.s. Dhe i than, Ibrahimi a.s. ka pas nga natyra e vet ashtu zakon që kur të vinë mysafir, t'i gostit, edhe ka prej një vich, ku i afron, ata dur t'i mbajnë, nuk i zgjatin për të marë. Atëherë Ibrahimi e shef se këto nuk qenë ka njerës. Edhe i thojnë ata, mos u frikoj Ibrahim, na jemi melek, jemi nisë për të Luti, po ti kemi ardhë me tregu se dhe kesh një djalë me emrin Ishak. Ibrahimi a.s. atë bot i ka pas 100 vjetë. Sara, grahet, i ka pas 80 vjetë. Edhe Sara, kërë kanë digju këtë lejtë, me thonë, unë dhe të plak, dhe të kemë fëmi, i thonë, ashtu ka vendosë Allah. Gjëtë edhe 800 vjetë mi pas, Allah, kërë të vendosë, kemi pa.
Apo? Edhe lindi Isaku. Kur shkuan këto melekët te Luti alayhiselam, para mendoni, aq domethën i rebelizuam ai populli, kanë filluar domethën edhe me këto që qesin fjalë edhe melekëve, se para na melekët kur shndrohen edhe para çfarë pamje do të kenë atë. Kanë filluar që qesin fjalë tjera. Luti alayhiselam është ngushtuar shumë. Ka dalë që largon, kanë thonë këto Lutit, rri rahat ti se na e krim pun. Na dhët. Sa flitet se, thonë, 2 apo 3 melek kanë qenë. Për e mendoni, këtu një kosisht, kur për përmendim atë forcën që Allah subhanu të reja ka thonë të shëndrohen, edhe forcën që e posedojnë, e kanë marë atë vendin, gjë që të adënojnë vetëm popullin. Po edhe tokën e kanë përmbis. Më thonë e kanë, para më nëtë sa forës. Sa kub, dhe më thonë, dhe e ka pasë ati që e kanë përmbis. Atë në të vendin, me shku sot, i ishe të përmbisur tokën, dhe të nevdekur, ko që në popëll i lutë. I ishe më brapsht, do shtëpia, do brenda në ujë ati. Kretë tokën, shikoni, dhe më thonë, mëkatet, Allah subhanu tala e di njerëzit se bëjnë mëkate. Krisat e jeta shumë i disë janë mëkatar. Mirë për të mëkati kalon do kufi. Edhe Allah subhanu tala si mbas lojit të mëkatit të qënë edhe dënimin. Edhe ato i ka gurzu pastaj prej qilë. Vëm tërna alehim hijjarët e minë sema. Edhe ju kemi shlu gurë prej qilët. Pas e kanë përmbis me leket, edhe pas kanë edhe forcë të madhe. Po ashtu, dhe me thënë, përmendëm hadithin ati që i ka dalë për para që i ka shku të shoku e vetë. Hadithi që ka ardhë, më thonë, e ka pitë Gjibrili për nga mberin sallallahu alaihi wasallam. Shëndrohen në njerës edhe marin pjesë edhe ku? Në luft. Në Bedër e kemi rastin kur kanë dalë 1000 e pasta ashtu numre edhe në 3000 melek. Muslimantë nuk i kanë pa. Mirë po kanë thonë, e qeshmi dorën me shpatë, ko ka binte, nuk e dilin kush e prëndi. Prej mushrikve kanë thonë, kemi pa daftira të reja se kemi njoft hiq, me kuaj. Thotë depërtonin, thaj qanin, thaj të radhët tonë. Mushrikët i kanë pa. Sigur kanë dohë dhe me miqin e pengamberit, sallam, kur një prej sahave e ka zanë, ka rabru. Ka qenë urdhë i pengamberit, kur ti zinit familjes time, misjelni këtu. Mos i mbitni misjelni. Edhe ka zanë, Abbasin, miqin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Njëri e ka thënë dhe e sjell. Ja Resullallahu thotë e zuna. I Abbasi thotë ja Resullallahu s'm ka thënë kë. Thotë vallahi thotë unë e zuna. Thotë vallahi thotë s'm ka thënë kë. Do thonë prej melekëve ja ka mësuar. Edhe një rast tjetër thotë njëri e vrapova njëri mushrik ta mbys duke vrapu thotë Irakria, urzu Irakria. Kush e mbiti në? Pastaj kanë marrë vesh se kanë prezantuar melek. Ajeta që kanë zbrit i kanë njoftuar se melek kanë. Ja Allah subhanahu wa taala u ka dhënë këtë mundësi edhe ndodh këto me ata. Po ashtu e kemi rastin përsëri me Xhibrilin kur rasti Marijemës. Pra Marijemja nana e vet, gruaja e Imranit, kur mbështet atë zonë tha Allahumma in rabbi inni nadhartu ma fi batni muharrara fataqabbal minni. O zotim, unë këtë që mbeta shtatë zonë, këtë që kam në e bona nedhër, e premtoj për ty të shërben kur të linde ki fmi, të shërben për ty e. Mirë për kur lindi vajs. Rabbi inni vëdatu unë tha, vëdatu ha unë tha. Wallahu a alemu bimba vëdat. Më thënë, kjo i tha o zëtu në më thënë, e linda vajz, si të shërbej e vajz, e të më thënë, në tempull atje. Allah subhanu të në shumë mire ka dit, se shka dhe të linde. Ulej se dhe kërë u kellum tha, po nuk është mashkulli si femra. Në këtë rast, femër pësë është, ka, dhe më thanë, urësie prapavi pas kësa. Edhe ashtu premtimi shkojnë në vend. Marijemja u veçu në tempull, edhe bë adhuronte Allah subhanu tal. Ka arë Gjibrili a.s. në qëfar forme? Në formë të burit. Kure ka po, kjo ka thonë, një të kila, ke frikë Allah, ku shkon ti? Edhe, mos ke frikë se unë jam një prej melekve të Allahut, apo? Edhe Allahu ka vendosur që ti të kesh djalë. Thotë si mos ka prek asnjë mashkull. Mirë po, kur do Allahu do raste të veçanta i ban. Jo pa mashkull, as mashkull as femër, Ademi alayhiselam. As mashkull as femër. Dhe unë edhe u bë njëri. Apo.
Se këto raste, po, dhe njëherë, nuk duhet me pas nënë, rasti havës, prej ka, si u kriju hava? Ishte Ademi u kriju, prej Ademi të kriju hava. Edhe ki rast, inë në methele Isa, inë Allahi, keme thile Adem, khale ka min të rabë, shembulli Isaot, te Allah është si shembulli Ademit. Mos ju habit e ju, pëso është rast i jash zakonshëm. Edhe i ka orë Gjibrilit, të përfam, që ka Gjibrilit, ka orë në formë të burit, vetëm të tregon se do të ketë, do të ketë ja. Atë që e thamë edhe pak më parë, për melekët janë krijesa që vetëm i bëjnë ibadet Allahut subhanahu wa taala, atë që e kanë thonë edhe krishterët, që futët, që kanë përshkrujt, dhe me thonë janë me të vërtet shpifje të mëdha ndaj Allahut subhanahu wa taala, siç ka thonë në hadith kutsi Allahu azza wa jall, i biri Ademi thotë më ka përshkruar grua, nuk ka dashur ta bën kët. Ka thonë se un kam fëmijë, nuk është dashur ta bën kët. Se Allah subhanahu wa taala nuk ka nevojë. Tash ai pse paska lind Isau pa bab, ti thuaj se është biri Allahut, na'udhu billah. Për këtë shkak edhe zbriti surja Ikhlas. Thuaj Allah është i vetmi një. S'ka nevojë për askën, të gjithë kanë nevojë për atë, nuk ka nevojë domethënë as për fëmijë. As nuk ka lindur, as nuk është e lindur, dhe me ata nuk është barabart as kush. Po këtë sure, kjo sure ka zbrit, më me gjithat, po kalon koha, pjafrot fundi kësaj botës, edhe nuk janë ka e kuptojnë këtë sure. Ja sa shkurt Allah subhanahu wa taala ka shkurt, me gjithat nuk janë ka e kuptojnë. Melekët Allah subhanahu wa taala ka kriju dhe kanë raport me Allah subhanahu wa taala, kanë raport me gjithësinë dhe kanë raport me krijesat tjera. Me Allah subhanahu wa taala, siç e përmendëm, e kanë raportin të ndërlidhur këtë me ibadet. Edhe Allah çka i urdhëron, ata bëjnë. Prej këtu vjen lidhshmëria me gjithësinë. Allah subhanahu wa taala këtë gjithësi që e ka kriju, angazhim të madh me lekëve ju ka dhënë. Ka kriju për shembull arshin, edhe i ka angazhu 8 melek të mbajnë arshin. Apo, krijesë e madhe, shumë e madhe arshin, edhe i ka lanë 8 melek të mbajnë arshin. Vajahmilu, arshë rabbi ke jo me edhin themanje. Arshin Allahot, e mbajnë atë dit, 8 melek. Edhe thotë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, për njanin Allahu më ka dhanë leje të flasë, prej veshit të ati meleku, deri në supe, 700 vjetë me hecë. I madhe, shumë i madhe i meri. Krijesa shumë të mbaja. Ka që i ka dhanë leje, Allahu subhanahu wa taala me fol, për njërin nga këto 8 melekët. Po ashtu, melek do me thonë që kalan Mikailin, të gjitha dikurit natyrore që ndodhin, ja kalan do me thonë ati. Edhe shka ndodhin nga tërmetet, nga vërshimet, nga erat që frim, ndryshimet natyrore, stinet, kret, janë, do me thonë, aj imbikshir këta. Nërë Allah subhanu të shka, melekët i ka kriju, po kanë edhe do detyra që i zbatojnë ata. Mirë po, kanë raporte edhe me lekët, edhe me njerëzit, po edhe me gjinat, dhe me thanë. Allah subhanahu wa taala thotë në Kur'an se ka krijuar qiellin dhe ka zbukuruar me yje. Mirë po, këto yjet thotë waja'alnaha rujuman lishayatin. Nën këto yjet i ka kriju Allah subhanahu wa taala, ka zbukuruar qiellin, mirë po njëkohësisht i xhun shejtanat. Pse? Se ja bota e shejtanëve, bota e gjinave, domthonë, ka shejtana prej këtyre që i bojnë do farë gjana që nuk duhet, domthonë, i binë ndalesat e Allahut subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala për çdo ditë çon melek. Për çdo ditë çon melek me tregu se çka kanë menduar atë ditë prej kaderit. E këta, duke hip njëri mbi tjetrin, arrin të shohin diçka. Çka kanë menduar? Arrin të shohin. Edhe kur kthehen, ku shkojnë? Shkojnë dhe shikojnë fallxhort. I lipin ku i kanë kolegët e vet. Edhe i tregojnë njëri të vërtet edhe 100 nga njëstra. E këto melekt kur i shohin këto që vijnë, normal i gjujnë me yjet që i ka zbukuruar Allah subhanahu wa taala. Prej tjera, domethënë kur zbresim pak më poshtë, çdo njeri kur del prej derës e ka një shejtan te dera, edhe i rin. Domthonë i pret sakrificat, secili shejtan i pret sakrificat e vetë. Edhe kur del njeriu,
Na kemi mësuar nga feja jonë që kur dalmi të thojmë të dera bismillah, tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwata illa billah. Pra në emër të Allahut, mbështetem Allahut edhe s'ka asnjë far force, asnjë far ndryshimi që ndodh përposa me lejen Allahut subhanahu. E kur ta ndëgjoi ai shejtani këtë thënie prej njeriu, largohet i dhe i thot shejtani atje largohuni se smundini këtë bëni asgjë këtij. Pse Allah subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an lehum aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazuna min amrillah. Allah subhanahu wa taala për këtë njeri kur e kërkon mbrojtjen prej tij për Allah, çoi ka melek. Çka çoi ka? Çoi ka melek. Shikoj raportin mes melekëve dhe njerëzve si është i lidhur. Çon melek thot ta ruajn nga parë dhe mbrapa. Ta ruajn me urdhën e Allahut. Ta ndish vetën se s'ken kanë kur gjo ato krijetarët apo krijetarët e ndryshëm të shteteve që pas kanë bodyguardo, edhe un kanë diçka. Po forcë të gjen për Allahut. Me lek të qënë të ruin të je, kur të hezish, ka të shkojshti. Pra, Gjibril, a e se në më bjenë vahin, u ka pengamberve, aj me leki tjetër i frinsurit, i Israfili, e kështu me lekën mok të i merë shpirtat, kemi, do me thonë, shumë me detyrat të ndryshme. Në raportin me njerëzit, kemi edhe me lekët, me thonë, që i shkrujnë veprat. Para me ndoni, melek që i shkruan veprat, se cili e ka në veti nga dy melek që i shkruan veprat e mira dhe të këqija. Donë melek shumë numër i madh. Pastaj për namaz vinë melek dhe kontrollojnë namazin. Vinë në sabah edhe në iqindi. Edhe çdo herë shkojnë, çojnë raport. Dhe Allah subhanahu wa taala shumë mirë di kush e ka fal namazin, kush s'e ka fal. Mirë po ja ki raporti ka metë për dëshmi. Edhe në qindi edhe sabah ndrohen. Edhe për kështë ka këdhe kjo namazit i qindis edhe sabah të shpak ma me vlerë se tjerat. Ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, men salal berdini dhe khalal gjenne. Kush i falë dy namazet e ftoft a ju thuhet kështë, ka hi në gjennet. Jo që vetëm këto janë. Dhe me thonë për shiko, kanë me lekt, kanë qu raport të Allah subhanu tala, thotë, shkuam të robët e tua, Zot, i gjetëm duke o falur, dhe tu këthi i gjetëm duke o falur. Non për tërë ditën flitet, 24 orë. Përmenëm, më thënë edhe meleket që marrin pjesë në luft, edhe me dëvërtet, ju ka ndodhe dhe sahabëve, po ju ka ndodhe shumë njerëzve tjerë, po nuk e ndoshta, nuk e ndjin, edhe nuk ka të zbritit Kur'an për kohrat e sodit. Ka zbrit atë herë, edhe të regon edhe për kohrat e sodit se ndodh, mund të me ndodh, gjithë shka. Një rast ka ndodh në Afganistan, kur janë pregadit ushtria Rusis, me një numër shumë të madh, edhe i kanë pas gazetarët e vetë, edhe i kanë qu të shikojnë, sa ta e kanë bënë, gazetarët i japin identitet të fort, mas me prej kërkush. Ajtë një kësisht, edhe spionon. Edhe kur shkojnë atje gazetarët, arrin të vërejnë se aty nuk ka më shumë se 200 vetë. Edhe ju kallëzojnë këtë shumë, thotë keni, kjo i kushton shtetit që ka që ushtri të madhe për 200 vetë, keni arsenal të armëve, sa që nuk posedojnë, nuk skrahësot, shka kanë ato, s'kanë diçka prej armëve. Ka që ushtri, ato fillojnë, ta festojnë, kjo fitoria jonë, dhe t'hime. Kur marshojnë, i shohin diçka tjetër. Jo, sikur kanë raportu gazetarët. Edhe dojnë, i marrin gazetarët, i mbyllin, edhe kanë dash me mbyt. Pse, thot ju, për kanë punoni? Pse? Por na pam shumë diçka atje. Si s'ta kini tregu. Për kanë punoni ju, nga cila on jeni? Na pam atje 20.000. Allah alem, dhe më thonë, mund tjetë edhe kjo, nuk është larkë, më thonë. Ndodhe dhe në kohrat e sodit. Veçti përmbush i kushtet, Allah subhanahu wa taala nuk të ban zulum, nuk të ban padrejtësi. Po ashtu, ma aktuale për neve, Allah subhanahu wa taala ka bën melek special për mezhlise. Melek, më thonë, në detyra të ndryshme, një prej tyre melek që janë special të shikojnë ku ka mezhlise, ku ka kushtet mezhlise. Inna lillahi melaiketun sayyara. Allahu pra ka melek
që vetëm qarkullojnë. Qëllimi atyre është vetëm i gjetë mezhliset. Edhe njani kër i pari që e gjenë atë mezhlis, i thirë tjertë. E gjeta, thotë, e gjeta. Edhe i thirë tjertë. Kur vinë tjertë, kretë, në hënë e rëthekojnë atë mezhlisin, edhe në digjojnë, që ka përbojnë atë mezhlis. Edhe këthejnë të Allah subhanu tanë. Ja, rabë, thotë, na përvinë për ati mezhliseve, që na ke që. Që ka bëshin atë rabë të mi? Tha, të përmenëshin ti, ja, rabë. Thotë, më kanë pa mu, thotë, ja. Po, si do tishte, po të më kishin pa, thotë mu. Thotë, kishin me të përmenë më tepër. Kishin me të madhuru më tepër. Që ka bëshin tjetër, diçka? Thotë, e përmenëshin gjennetin. Po, e kanë pa gjennetin. Jo, thotë. Nuk i kanë pa. Po çka nëse ta kishin pa xhenetin? Do ta kërkonin edhe më tepër, do të bënin punë edhe më tepër për ta fituar xhenet. Tjetër diçka thotë, xhenemin thotë përmend. Çka thotë, kanë pa xhenemin? Jo, nuk i kanë pa. Po ta kishin pa, thotë çka kishin më bë? Thotë do të kërkonin prej teje mbrojtje edhe më shumë se sa kërkojnë tash. Allah subhanahu wa taala, thotë ta përmendin pak si shkurt. Thotë, qofshin të falur krejt ata që kanë prezantuar në xhis. Mirë thash, thot jarab që përraporton me liku, jarab thot ati është gjetë njani, ka ardhë vetëm ashtu, se ka pas qëllimi me mezhlis, ka ardhë është me prezentuar. E Allah subhanu tala, që ka thot, këto mezhlise janë që asë njani nuk del i dëshpërum për atire mezhlise. Këtë e meritojnë qatë, sikur i pari edhe i fundit. Këtë të dalin të falur. La jeshka fiha, gjelisën, nuk dëshpërohet që ka hinat mezhlis. Subhanallah. Elhamdulillah që Allah në banë të mundër në këto vende, në këto troje, të kemi kësi mezhlise ku vinë melekët. Shikoni, me thonë, ku lunë futbol dikosh dhe një ekip, bashkimi, në shkajnë këto. Shkojnë atoj, maksimumin e japin ato, tifozat, me flamura, me sen. Na, edhe na kemi tifozat e tonë po melek, subhanallah. Adi, shumë punë e madhe. Shvin për vendeve të ndryshme për të taku këto mezhlise. Ka pas loja të futbolit, ka nartë prej Anglije, këto prej Holande ka nartë. Sakrifikim duhet. Ndash materialisht, ndash këto me trupë, subhanallah. Aji që ka intereson, vje, këti me lengi intereson këto mezhlise. Elhamdullat që Allah në i ban të mundër të bën këto mezhlise. Sa është numri me lengve? Numri me lengve është vetëm në dinë Allahu subhanahu wa taala, nuk mund ta dinë. Na këto që informata që i dham vetëm paraforsisht të dim diçka, vetëm numrin e lekëve vetëm Allahu. Wa ma ya'lamu junuda illa. Edhe ushtrimi aty nuk e din kërkush përpas Allahu subhanahu wa taala. Vetëm një të hap një informat për Beitul Ma'mur, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e cila gjendet në qiellin e katërt, sikur që është qabja për neve, për melekët është Beitul Ma'mur. Për çdo ditë hyjnë 70,000 melek. E bojnë tavafin, falin atë, më dalin, edhe ma ditën tjetër 70,000 tjerë, edhe këto më nuk thehen, për çdo ditë nga 70,000 melek. Allahu Akbar. Informat tjetër, thot për nga mërë e salasërëm, sikur ka qenë të nga jetë me sahabët, thot etat i sema, vëja hiku leha entajt, qëllit të ka lëshuar një za, një kërcëlin, a i kine pa shtëpijat e vjetra që janë me direk, ato, shtila që i kanë drunit. Kur hez dikush nalt, e shlojnë një za, kërcëllojnë, po, pse, për një pesh, afër 70 kg, apo 80, thaj, hez, ajo pesha shkakton që ajo të lëshon za. Qieli, ka lëshua si zani. Ka thonë për nga mberi, edhe ka me hak të lëshon atë za. A e dini, thot, se në qiel nuk ka një pëllam vend pa melek. Prej kur i ka kriju Allahu, e kanë krye në sejshde dhe nuk e kanë grita la. Ibadet maksimal, a e ka kuptu kështu me leku, e ka krye s'pa gjina, e ka kuptu se kështu, edhe me qukë kokën, e la mangët, ibadetin dhe Allah, subhanahu wa taala. Ka me lek që kanë rënë ruku, edhe nuk e kanë grit kokën për rukuës, duke me ndu se më s'pa e ma lojnë mangët, adhurimin dhe Allahut azza wa jalla. Kështu është natyra e këtyre, dhe më thanë adi. Apo, na me 5 namazë, me një agjerim, me i plëcojmë dhe gjana, inshallah. Mirë, për bota e melekve është e këtiv. Mirë, po, janë një herë kur Allah subhanu tala
ka thonë për melekët e zjarit gjehenemit, alej hati sa të asher. Ja, gjehenemin është shumë vendi madhë, mirë për i kalon 90 melek. Allah subhanu ta'ala, me dashmi një melek, e mbikëshirat. Mirë për ka thonë 90. Mirë, pëse 90? Qka tash, disa i shtin të mendojnë, pëse 90? Ka mujtë 20, 21, pëse bashkë 90? Ne, dhe nasi besimtar, vetëm në shtohet besimi. Ja, Allah subhanahu wa ta'ala, gjitha gjehenem, 90 melekile. Te mushrikët, diçka tjetër ka nxit. Kanë thonë mushrikët, 90 melek zjarit, po na jemi ma shumë. O, këtë kur gjosën e bojnë, na jemi ma shumë. Sa ma shumë? Ku me ditë sa me qenë ma shumë? Qka bërëm të ndaj melekve? A e dini atë rastin kur pengamberi sallallahu alaihi wasallam, gjdo herë ka dalë në qabe, duke qenë periudhën me kase, ka dalë në qabe është falë. Mirë po, Ebu Gjehli, kur e ka po, ka thonë, ki, apo delë, këtu bëmën sejshde në mesin e juve, ju të konë prezent? Ka thonë, po. Ka thonë, ja, thotë, adim, unë ndryshe qëndrimi, thotë, unë nëse e shotët, ka me shkel në qafë. Edhe, ka thonë, pasha latin edhe uzan. Beje madhe kjo, të ata. Kërë më betu të latin edhe uzaja, shumë beje madhe, zban me prish bile. Të ata. Subhama, është interesant se aj është lutë në batil, është ka bo bejen batil edhe ka këshirë mësë me prish bejen. Të na lutë, beton të Allah edhe nesër e prish. Këti, pak me krasuhet. Edhe aj, thot, pasha latin edhe uzan, thot, nëse e shah, unë e ka me shkel, në qafë. Nesër, kur del për nga mberi, salam salam, i shkojnë do sahabe, shka kanë qenë atje dhe i thonë, ja, rësla, sa të më zdil? Aj, sa të më zdil? Shka ka adil? Jo, thot, liroma një rrugën une, ati ka pas mision këtë, nuk është puna veç për shkoj për bëjë obligimin. Edhe kjo prezenca ati, demonstrimi ati i namazit, da vetë është. Jo, sot më zdir, jo, sot më i kalzojnë, ati. Jo, bëse është betuve aje, Ebu Gjehli, ama sot në të ka përcej, shloma një të atë rrugën. Kjo një dhëtë me pas trimiri, një e farë Ebu Gjehli që ka njoftë këtë, që fari prap të ju konaj. Mirë për shloma një rrugën. Edhe ka dalë, këtë presin, tal, këto musliman të dridhë, edhe ato këshirin seri, që ka me ndodhë. Edhe dojë i thënë, a, Ebu Gjehli, ku i e ti betimin që e ki bo? Pse shka? Ka dalë të taj, për falë të gjë, i kalzojnë do. A, ka ndodhë, apo? Kina shtë asë fika kajtë me shku, ma, po? Se ndrysh është me thonë, ndrysh është me e banë. Edhe u ka njësë pas të jetë. Të rrugës, nalët, edhe banë me durë. A, i shkonë, ftyra, më thënë aja, në gjyra e ftyrës, i ndrohët, zverdhët, edhe përbën si, marë me dur. Edhe hikë prej ati, zjarë, zjarë, këto dojnë të qetsojnë, atë vetëm thëtë, zjarë, zjarë, s'ka mujtë mundalë, më qetsu. Pas e qetsojnë, pas një kohë, shka ki pas, shka të ndodhje, e Ebu Gjehli, aj vetëm zjarë, zjarë. Kure kanë pitë muslimantë, sahabët për nga mberin, sallallahu aleyhi wasallam, ja Rasulullah thot, kështu thot i ndodhi, ti u falë që bëshë e sejsh dhe aj për një herë u frigu shumë, u trishtu dhe hiki. Kanë thot, kanë qenë, thot, zebanit, që të nëndhejt, që nga duk pak ti. Kanë arë, thot, zebanit. Edhe kanë paracit një prej gropave gjehenimit. Edhe një hap, thot, ta kishë bërë, vetëm edhe një hap, e këshin qama, këshin, mama, këshin katruket. Dhe që edhe një hap. Këto trimat. Subhanallah. Kështu pra, domthonë edhe besimi jon, me lek duhet me qenë i tillë, me bindje, domthonë se çdo herë, domthonë besimtarët me lek i kanë të palës vet. Edhe për kështu ka thënë Allah subhanahu wa taala, kush është armiki i Xhibrilit edhe i Mikailit, pra Allah është armiki i atyre. Kjo është edhe një argument se na melekt duhet mi besu, edhe në përgjithësi për dhe një nga një, për çka në ka njëftua Allah subhanahu wa taala. Me kash më thonë mjaftohemi inshallah, e lusim Allah subhanahu wa taala që neve të nashton besimin më tepër, të nashton bindjen më tepër, ne i përforcon këmbët në këtë fe, të ambrojmë këtë fejën me mundësit tona, të jemi të sinqert ndaj Allah subhanahu wa taala, të zbatojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me mundësit tona. Dhe inshallah Allahu me mëshirën e vet na bën prej banorëve të xhennetit. Amin. Në shoqërinë e pejgamberëve dhe robërve të mirë në xhennetin e Firdaus inshallah. Amin.
واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على محمد وعلى اله واصحابه اجمعين.